Borgji publik për vitin 2023 kam përplasur Ministrin e Financave Hekuran Murati me deputetet opozitar, derisa po raportonte në Komisionin për Buxhet. Diskutimet filluan pasi Murati deklaroi se për herë të parë në Kosovë ka ulje të borgjit publik. Nëse flasim me shifra konkrete, pra borgji ndaj GDP-s apo bruto prodhimit vendor në vitin e kaluar është mbyllur me 17.2% e GDP-s, në krahasim me të zënë vitin 2020 që ka qenë 22.44%. Kjo ngjalli reagimet e kantar të komisionit të cilët e kundërshtuan deklaratën. Nëse merë me vitin 2019, unë besoj kjo duhet merët, sot kemi 462 milion euro më shumë borxh publik. Debati vazhdoi edhe kur Hoti pyeti ministrin rreth vlerësimit të kreditorëve, madje i kujtoi atij që nuk do të jetë edhe gjatë në këtë pozitë. Me sa di, nuk është kryer ende vlerësimi i kreditorëve në mënyrë që me dalë trejtë të hapër. E mandej mund të flasim për normat interesi. Do të ketë trejtim kreditor, do të bëhet. Diçka që s'është bëhur nga asnjë qeveri më herët, do të bëhet kësaj rrash. Kemi besim. Kritika pati edhe nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Mund të pajtohem që ju e keni mirë mbajt, por jo që keni ndonjë rezultat sa i përket borxhit publik. Në këtë komision për pos-ministrit, raportuan edhe drejtori ATK-s dhe i doganës, të cilët po ashtu kritikuan nga antarët e komisionit për keq menaxhim.